Pas tërmetit të 26 nëntorit, Çad Robës treha e vetme e familjes Krosi në fshatin Bushnesh të Krujës, ku ngrisin netë tani çifti të moshuarve. Kryefamiliari kërkon ndihmë nga shteti pasi banesa e tyre është e shkatëruar plotësisht. Ma ka shën tërmeti shfinë, edhe nima, s'kina pas nima të shtetit a shumë, nuk kina pas nima të mdoja. Ku jeton të ne? Jetej në Çadër. Në Çadër jetej, 10 muaj, në Çadër, Çadër. Jetej, Çadër. Edhe asinim, zdu më të emër, dy dhomët të më vonë. Me ndimin ekonomike që marin, bashkëshortët nuk mund të ndërtojnë as edhe një dhomë të vetme. Në rrëf Çadra. Në rrëf Çadra e jonë. Në ndimin në Çadër. Verën s'kena ne im hjetë për roshit, për i dzeti, për dimi ku të qkim. Me këtë shi ku të rinë? Me këtë shi ku të trajmë që di për anë në Çadër. Ujtë mërë në Çadër, fote, a fote ujtë mërë në. Kurse, verë në kalumë, për dimë në zisit të kalimë. Qaj si shi si rara, o fote ujtë mërë në. Ju vetë jetoni me pension, po? Po, me pension. Unë marë pension, ishin e 5.000. Ja është invalid. Ishin e 5.000 marë. Gjatë bisedës me kryefamiliarët, përfaqësuesit e Partisë Demokratike akuzuan qeverinë se ka braktisur edhe qindra persona të tjerë që u prekën nga tërmeti një vit më parë.